Horoskopi ditor 17 shtator 2023. Dashi. Nëse gjatë ditës ju kërkohet të ndryshoni ofrues shërbimesh si energjia elektrike, telefoni apo të tjerë, dhe në veçanti të zgjidhni produkte bankare tërheqëse, ju këshillojmë të bëni kujdes përpara se ta bëni këtë. Pranoni. Megjithse kushtet mund të duken të favorshme, është e rëndësishme që të analizohen me kujdes pasojat e mundshme afatgjata. Shmangni marrjen e vendimeve impulsive për blerjet ose kontratat e mëdha në këtë kohë. Nëse përfshin marrëveshje të mëdha financiare si hipoteka ose kredi, shtyeni vendimin për më vonë. Demi. Është koha për të ndërmarrë veprime dhe për të filluar zbatimin e ndryshimeve pozitive që e dini se ju nevojiten. Ju jeni futur në një ngarkesë të madhe pune dhe një sër angazhimesh që ju kanë konsumuar kohën dhe energjinë. Megjithatë, është e rëndësishme të kuptoni se situata të caktuara përreth jush meritojnë gjithashtu vëmendjen dhe konsideratën tuaj. Duke filluar nga sot, fokusohuni në balancimin e përgjegjësive tuaja të punës me gjërat që janë vërtet të rëndësishme për ju. Binjakët, është krejtësisht normale të ndihemi të fikur ose të zhveshur herë pas here, edhe nëse ka shumë gjëra pozitive që ndodhin në jetën tonë. Ndonjëherë shqetësimet, stresi apo thjesht monotonia mund të ndikojnë në disponimin tonë. Megjithatë, është e rëndësishme të njihni dhe vlerësoni gjërat e mira që ju rrethojnë. Përfitoni nga kjo ditë për të menduar për sukseset tuaja, planet tuaja për të ardhmen dhe njerëzit që ju duan dhe ju mbështesin. Përpiquni të shihni pozitive në çdo ditë. Gaforia, është e vërtet që ndryshimi ndonjëherë mund të sjellë frikë dhe pasiguri, veçanërisht kur nuk jemi mësuar të marrim vendime të mëdha. Megjithatë, fillimi me ndryshime të vogla në jetën tuaj të përditshme është një mënyrë e shkëlqyer për të kapërcyer këtë rezistencë dhe për të hapur veten ndaj përvojave të reja. Futja e ndryshimeve në zakonet tuaja, eksplorimi i vendeve të ndryshme dhe takimi me njerëz të rinj do t'ju lejojë të zgjeroni horizontet tuaja dhe të ndiheni më rehat me idenë e ndryshimin. Sigurohuni që të kultivoni të gjitha këto aspekte. Luani, ne e kuptojmë plotësisht se ndiheni të frustruar me situatën në të cilën ndodheni aktualisht. Është e natyrshme të dëshironi të ndihmoni dhe të jeni të pranishëm në jetën e atyre që na interesojnë, por është e rëndësishme të mbani mend se çdo individ ka hapësirën e vet dhe bën zgjedhjet e tyre. Ndonjëherë është e vështirë të gjesh ekuilibrin e duhur midis ofrimit të mbështetjes dhe respektimit të privatësisë së të tjerëve. Kjo është një mundësi për të mësuar se si të vendosni kufi të shëndetshëm në marrëdhëniet tuaja. Gjatë bisedave, sillni të gjitha çështjet që ju shqetësojnë. Virgjëresha, është e rëndësishme të ruani një ekuilibër të shëndetshëm midis jetës individuale dhe jetës në çift. Është krejtësisht e natyrshme që dëshironi të kaloni kohë me njerëzit më të afërt, përfshirë partnerin tuaj, por është gjithashtu thelbësore që të merrni kohë për të kënaqur me aktivitetet tuaja dhe për të kultivuar interesat tuaja. Komunikimi i qartë i nevojave dhe pritshmërive tuaja është thelbësor për të mbajtur një marrëdhënie të shëndetshme dhe të respektueshme. Kur doni të bëni një aktivitet pa partnerin tuaj, është e rëndësishme t'i qasini çështjes me ndershmëri dhe ndjeshmëri. Peshorja, është e vërtet që jeta mund të jetë plot tension dhe ndonjëherë duket sikur gjithçka po ndodh me një ritëm maramendës. Megjithatë, është gjithashtu e rëndësishme të gjeni një ekuilibër midis punës, përgjegjësive dhe kohës për veten tuaj. Ndërsa është e rëndësishme të punoni shumë dhe të jeni produktiv, është gjithashtu thelbësore të jepni vetes kohë për pushim dhe relaksim për të rimbushur bateritë tuaja. Gjithmonë mbani mend të jeni të vetëdijshëm për kufit dhe nevojat tuaja dhe të gjeni një ekuilibër që ju lejon të ndiqni qëllimet tuaja. Akrepi, marrja e rreziqeve financiare mund të jetë një strategji e mirë në disa situata, por është gjithmonë e rëndësishme ta bëni këtë me vetëdije dhe kujdes. Përpara se të merrni vendime të rëndësishme financiare, ju këshillojmë të bëni një analizë të plotë të përfitimeve dhe rreziqeve të mundshme. Sigurohuni që jeni të informuar mirë për çdo investim ose vendim financiar që po shqyrtoni dhe kërkoni këshillat e ekspertëve nëse është e nevojshme. Sa i përket eksplorimit të shtigjeve të reja të jetës, është e vërtet se jeta është plot mundësi dhe ndryshime. Shigjetari, është e vërtet që është e rëndësishme të merrni vendimet tuaja dhe t'i besoni gjykimit tuaj.
ndonjëherë, edhe nëse qëllimet e të tjerëve janë të mira, ju jeni I vetmi që I dini të gjitha rrethanat dhe detajet e një situate specifike. Në fund të fundit jeni ju që duhet të mbani pasojat e vendimeve tuaja, ndaj është thelbësore të ndiheni të sigurt dhe të vetëdijshëm për zgjedhjen tuaj. Kur vjen puna për të ndihmuar të tjerët, është e admirueshme që dëshironi të mbështesni ata që keni pranë, por është gjithashtu thelbësore të vendosni kufi të shëndetshëm. Britjapi, zgjerimi I horizontit dhe mbajtja e një mendjeje të hapur për të përfituar nga mundësitë që paraqiten në jetë është thelbësore. Ndonjëherë ne fokusohemi aq shumë në atë që po ndodh në mjedisin ton të afërt, saqë humbasim mundësitë të vlefshme që mund të na sjellin sukses dhe rritje. Vizualizimi I qëllimeve tuaja dhe fokusimi I energjive tuaja në to mund t'ju ndihmojë të arrini qëllimet tuaja. Kur bëhet fjalë për dashurinë, është e rëndësishme që të jeni të vetëdijshëm për dinamikën e marrëdhënieve tuaja. Ujori. Shfaqja e kreativitetit dhe imagjinatës në punë mund të hapë dyert dhe mundësi për avancim. Kompanitë shpesh vlerësojnë punonjësit që vinë me ide të reja dhe zgjidhje kreative për sfidat. Nëse punoni në një fushë që lidhet me shitjet ose marketingun, aftësia juaj për të inovuar dhe për të gjetur qasje origjinale mund të jetë veçanërisht e vlefshme. Megjithatë, tregimi I kujdesit është I rëndësishëm, edhe kur rrethanat duken të favorshme. Peshqit. Ndonjëherë projektet që nuk na emocionojnë ose nuk na kënaqin plotësisht mund të jenë të vështira për të mbajtur dhe të përfundojnë me dështim. Është e rëndësishme të jeni të sinqert me veten dhe të kuptoni kur diçka nuk përputhet me interesat dhe pasionet tuaja. Nëse keni diçka në mendje që ju motivon dhe ngjall interesin tuaj në baza ditore, duhet patjetër të mendoni ti përkushtoheni asaj. Nëse është një projekt që mendoni se mund të jetë I suksesshëm dhe për të cilin jeni të emocionuar, kërkimi I mënyrave për ta financuar dhe për ta realizuar atë mund të jetë një vendim I shkëlqyeshëm.